Para të vlerë të ndërshëm, a këneve islamin e kam su, që të jojnë jetojmë të lirë, e i lirë ashtë vetëm a i cili, ashtë robi Allahot, ndërsa nuk janë të lirë, ata që kanë dalë prej një sistemit, prej një robrimit, në robrimin qëtër, prej një sistemit, në sistemin qëtër. Pa këta janë të robruar, kanë qenë janë dhe do t'jenë. Pa atër i bëjib një amir i tha, komandondit persian tha, qka i një qu arabët në kom, qka i një qu pesh, ka podoni, qka i një qu ju me kërroshet, qka i një tulip, nëzira tulip atë qo, përvece, jemi duke thonë se, leni njerës të jenë robë vetëm të lau, lironi, nga robërimi o qallarve, nga robërimi njani qetrit, nga robërimi kamat gjive, nga robërimi i hajnave, nga robërimi qeveritarve, nga robërimi hajdutave. Kjo anë këta e kërkojmë. Për fatë të keq, jemi robëru ditën kur kemi kërku lirin nga të qertë, e nuk kemi kasht lirin që Allahu Azza wa Jalla ne ka dhuru. Për këtë arsye vëllezër të ndershëm, ai që është i udhëzuar, e din se nuk është i lirë në këtë botë, e din se s'ka mundësi me ju kujtu ora 3 e natës me bërtit. Për çka kësim, fëtinjët kanë hak dhe s'ke të drejta që t'i shqetësojsh ata. Për këtë arsye, udhëzimi i vërtet është ai udhëzimi i cili udhërëfiet me mësimet e Kurani Kerimit.